Ta spiunoj dhe t'ja shirë dhe t'ja shkatroj komplet jetën. A fus mren. Kur dalim mrapa 20 vjetëve që që rëp, nami u bëft. Kur të shkoj unë 60 vjeç, le ta marri hakun. Në pidh të rëve shkoft. Po kur t'jem unë 60 vjeç. Voglio 9 rose. Po, spiun jam, për hasmit e mi do t'ju shirë, Nove do rose. t'ju spiunoj më të lëshira. Una poco zitto, ragazzi, 9 rose. Gjithëve, të gjithëve, Grazie do t'ju Rossi. Grazie Antonio, ragazzi, 3 rose, 4 rose. Pare, jo po jes. Dai, Rosis, Rosis, ragazzi, mettiamo le rosaline. Ma ti Io, ma chi andiamo papà. una logo d'Ind. Për hasmin tim do bëhem spiun. Jam tani në proces, po spiunoj dikë. Jam me dokumenta, nuk spiunoj unë shumë me llafer. Unë spiunoj me fakte. Veju dhe kape. Jam proces spiunliku. Na kupton, dhe ju qi motra të gjithëve, do ju spiunoj, do t'ju fus me intriga, do t'ju qi motra në qatë ke mundësi. Ha kupton, do t'ju shkërdhej rëp. Nuk ka rëndësi se si. Do jesh spiun, por spiun jam për ty që të kam hasëm, të qifsha rëp, se që do t'jem burri mirë për ty, e të qifsha fisin. Ti më ke bë dëm, unë t'jem burri mirë, i se të shiva rëp, do të spiunoj, do të shi rëp në pje, do të fus në burg. Atje e ke venin, qifsha motrën. O, qa mal drejtol pas ka qenë i qifsha rëp. Ti spiun ke qenë, po, do t'ju qi rob gjithëve unë, me spiunlliqe, me intriga, me dopizlliqe, do t'ju qi motrat unë këtyre. Jam në proces spionlliku. Ciao, Çitola. U shi rob dhe në njoni që hyn punë të mia ja shi grun më në pjell, jo i fort tjetë. Po të këtë vra 50 veta ja shi atë grun. Ku ti ha kari ma e, i fort ky e i fort. Nuk ka të fort ja fus 5 birra ju shiva motrat. Hajde Kozak. Arti pidh rob, dil jashtë të shiva rob. Dil jashtë s'keni vet. Dil motër shirë jashtë të shiva rob. Shifsha rob të në unë tajti. Ju pidh rob, dhe ju shti live me mu pidh rob. Ma kare, di si jam tani me rob shi me kap kallashin, me ju shi rob. Me i shajt një 20 veta me emër mbi emër. Edhe me i thënë të t'ju shi motrat në pjellë edhe me ja fut në njonit në i breshëri edhe me bë emër. Ja kupton, kushdo që më ka shajt mu ja shkërdhej motrën. Kushdo që më ka ra mu në qafë pa i boj gjë ja qi motrat kushdo qoftë, me emër tjetë. Këtë vra 50 veta ja qi grun. Ku ti ha kari mër se ke vra, me hyne me vra ja qim rëp, vrasim rëp kat. Pse kalove këtu të qifsha motrën breshëri? Po ku ma kari më burr. Ata që më njohin mua e din kush jam a plaku. E din çfarë skizofreni jam. Unë jam skizofren, nuk i të rëp normal. Erdhëm ta pidropsha. Tire Kozak, pse s'e lexo komente ti? Hajde, Rëp të thash i motra, parë, keq. hajde. Nuk erdhe. Përshëndetje. Gjojer, o grande, do ta shi ata familjen pidh bë me të zonë, o motrëshim. Po lëre Lera. ç'ku ke me grande. Mos shaj more mo njeri, qifsha ç'ku motrën se ke? kam për të fut hellin, o motrëshim do ta nxjerr në gojë, o pill motre. Ju ka për Po, viza. dalma. Do t'ju shi motra, do t'ju vras për derra, o pill motra. Ua, ky ka për viza. Sa viza ke për sanda? Kam pi i madhët qifsha motrën që e ka bolivian, po super tritol që shkërdhef sharët. Edhe unë një kolumbian kam pirë. Se di se çfarë keni për zotin. Më luajtët, se di se çfarë keni. O moderatora do t'ju shaj, o jo, qa me shaj se kam njerëz të mi moderatora, harrova. Harrova, harrova, çuna. Ty, pi dhe Mos rob, pranoni njëri se i shava me rëp, krejt, kush qin të pranoni. Pranoj unë ty. Toni, një zemë portokalli, hajde. O kiqe, Ha. sa vjeç e jemi, ta bëj. Ua, dëgjo pak, o kiqe, ai që të gjujti avioni, ai pidropshi 007, I shkruaj ti në privat një fancës time. Ma ço pak o zemra, ta Po degjeneroj, ma ço mirë më pak. shumë, ç'pun keti, ç'pun keti, qa halli keti? Prandaj E, e fut gjoni këtu e, brenda. ropshima, se na qatë kari me muhabete ropshima, sa erdhët, më stresute, se kam Po bime jo, e madhe, kozak i që më streson, ky or erdhi një Gjoj, më gjeti mua, më gjeti mua një avion. Gjipar ky ka inat. Në Instagram Gjoj ose e ti, këtu në o TikTok. pederast, o djalë, o ti qa djalë me të thanë ty marqifshar, o s'di qa emri me të vënë më dha, edhe pidhropsh është emër shumë i lezetshëm për ty më dha. A ju duhet dhe një emër. Kice pritja se jam këtu tani. Më lëre O rahat. vlla, ty me të thënë pidhropsh, a kupton është si me të thënë çabane, a kupton? Ty, Qa lloj më të djel them, motre. mos të shaj tani se po e mbaj vetë. Ngjoj sekond, pa sha kokën e familjes ka me e marr Fabio Dushku në telefon, me rëp shtëpie. Ka me e vënë sedër, vetë në sedër kollaj ai. A kupton? Do ta vënë sedër, do të shi motrën mes të Athinës. Do të Po, shi më rob, më rëngjet pidhi tani, hajde. Po motrë shim, mos më detyro ta marr Fabion, ti them me e vënë sedër, se vetë në sedër kollaj ai. Ai Mirë hec, bythkin fol. është direkt në klapa me e vënë në sedër. Po Dy pse tre bëni fjalë u kështu, vetë në po, sedër ai pse shi bëni motrën. kështu? Rriur se do Do të shi drama rob, tani, do po të rraf ikët në shqiptar Athinës, ky. mos më detyro ti në dy durt me bythshima, me bo shembull bythshima, thonë rrafi këtë bythshimin këtu dhe bo si pjellsome, a kupton? Ta shi motrën unë në Athinë, edhe në Po njëri që nuk të vjen keq pas të futesh burg o bythkim o ropshim. unë do futem burg, Fabio në burg është, ka pesë përjetshëm. Ty, Po për ja, ty po kari them aty unë. se po i shto 3 vjet. Ai ka 5 përjetshëm, po ja ka kari. Po lera të tjetrin, unë po them për ty. Unë pill. A ngjove. Rri urt, motër shi, mos të marr atë tjetrin që komandon gjithë Greqin. Shoku Fabios është dhe ai. Si Fabio është, i soj, si Fabio, si ai i soj janë. Rri urt se do të shirë. A ngjove, mos më detyroni të bëhem gangster me bythshima më dha. I shifsha motrën jetë u lu me pedikyr, manikyr më dha, me bën me ty më dha. A Te kupton nuk se qa? ti nuk Ju lyesh. lutem, të flas pak unë, ju lutem, pak informacion. Para do. Po, Kozak, çfarë ke? Çfarë ke? Ka Qa pir të shqetëson? viz, Qa ke? ka pir viza, pidhro, Tani në gjë të kam hajde. pi mal të fort. Po qa ke që bën kështu? Qa ke? Qa ke? Por aty s'pëlqen më ndalesh me këtë. Po jo, se ju kam gjanë të dyve, ju kam Ore, gjanë ben të dyve. presen dhe nuk bozu, kemi po, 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 kemi ben shumë pit të mbrapa, muhabete Teta, live. se jam më i vogël se ty, se jam 20 vjeç, normali që mund të them teta. Ala maja, në gjashtu. I klientët se të thy thori, ik. O teta, në gjashtu. A, Në gjë, teta. në gjë këtë çonin e vogël që po të them. He, he, çuni, he. Tani, A kam mundësi me më lëre rehat se jam ndrun madhër, mos më ngacmo shumë, sepse jam tip kari. Të ngacmoj, po Mos nuk më ngacmo dua që sepse nuk du të zihem me ty. Më le këtë rrëpshimin lart, tani ti do të zihesh. Unë ty të them të respektoj e të bëj kiqja Jo, që jo, nuk dua as Ti të tani zihem, merr, as unë që. trun mal ti vjem çakajin, po ikën se ju shiva rëp kapa kallashin. Leni rehat. Edhe unë kam Leni pirë rehat. mall, po të kisha përpara, të kisha hir qa Hajde kishe. Kozak, hape lojën Kozak se do bësh 10 saltro Kozak, 10 saltro. Like, Një sekond, like, do bëj unë saltro, okej, bëj unë saltro, s'ma kari. Po në gjithashtu, po se do gjejmë dhe personal. Tjera grande. Ta shi motrën mu mpidh ty edhe çin kesh. Fisin. Çin kesh, çin mirë, vetëm i fjalë do të them. Çin ke më Një të fortë. viz do mbyth, po të futa. Një më një sekond, do i sekond, mos shaj, o pidh motrës, se s'po të shaj, o të shif sharot, unë s'po të shaj, pse më shaj? Unë po të flas. Për të shif këdhelë të sharot. bëj. Unë po të them, çin O ke më të kiqo pidh fortin. motre, qa ke? O kiqe sa mirë ta bën ty e kiqe, ty ta bën Qa mirë. ke, qa ke pidh motre, e ropshime edhe ti? Tani në gjë këtu, unë po të them vetëm kaq, që isha lloj tipi jam unë, çin ke më burrin e fisit, ja shi grun më mpill. A Ty nuk të ngrihet o lumat, po ik bie me Mu- dorë. Mu kare vetëm dru më rri, më rëp shtëpie. Aha, nuk jam i papërballueshëm. Vetëm dru kari më rri. Nanë e motër. Se qa ka që ky kari nuk e di, rëp se qa drejsh kari arë. Sa keni ju të dy, Po more, nuk e hape di, lojën, është i lloj ore. kari që o bo bo, mos i rast kujt nder. Vetëm dru rri kari. Në qoftë se nuk besoni, nuk kam çfarë t'ju them. Ore këti ti bëhet qefi se këti bythshimësh, ky vetëm kardo. Edhe kjo kardo. Themi të vërtetë. Edhe ti Po jo kardo, tre Ta, po, kara Po bashkë. po ju them që kari im rri vetëm dru, nuk e di pse. O Kozak, Sepse- ha mo tani pse S'ta bësh kam goj gjetur. qelpët me Kozak tani. Ore Se je thjesht po djalë ju shumë i mirë. tregoj, unë jam shumë djalë i mirë, unë po flas Je shumë shumë djalë i mirë, të kam Po, shumë pra. xhan. Po Edhe pak unë në të kam. respektin tim, pse bën kështu mor burr? Ore, po ju them vetëm kaq, më nuk po them ndonjë gjë të keq. Ore, tani me që përmeni karin, po them që kari im se ç'a pidhin e robëve ka, nuk e di, po rri vetëm çut. Ore nuk ulet me i qi motrën. Ore ulu qipsha ro. Li. Po këpute e kote mban, këpute të shkoj, të shkoj pi semës, këpute. Ja të qipsha motrën se se këpus unë. Kote ke shume. Unë ju qi motra do t'ju këpus juve, pastaj do ta këpus. Nina. O sometimes. Tani në Hajde gjoftu. kofi. Ja fillun të shkrujt eksat. Fillun eksat të shkrujt, a e shef o kiqe, me adresa falso. Ja u njof unë edhe mesazhet. Sa e shkruani, ju njof. Eksi kiqës. E jep fala, se di që ka... Ju njoh, O, Kozaki, bre, e di në që ka tekst. dalë. Ju E njof, jep për sa të gjysmë shoh, paket në komentin silins. e dini kush jeni. Hapni lojën! E, pritje, me çfarë do lojë? Pritje se sa lojën unë se s'jam varikars unë orë shok kam ndrysh. Po varikasje, po Jo, hape jo. lojën. Jo, pritje, se jeni të los. O grupi bëni pak like, 50 k like, 50 k like, torboni Mos dhe më katroni bëni mu me dhe këta follow. legenat e TikTokut të plaku, jam tjetër sistem. Bëni follow, bëni follow, bëni follow. Tani, me loz me mu, do të thush fillimisht fjala parë magjike që kam unë si. Kështu të lutem. Okej, të lutem o fishim. E, gjëjer, më përko kalamajve o grande, kam për ta shi familjen pjell më vdekshin në rob të shtëpisë. Përko kalamajve. Qeco ozi, o zotri, kozaki. Kam për ta shi fa, fisin pjell o motrëshim. Qeco Ti kam zemra, marrë një se qaf te Fabio shkutur Dushkët, po do t'i bin qaf me t'i shi rob ti. Po pidh motra, mos shaj më mër qifsha rob në pidh se e pederas edhe po të lere, se ti është një ditë ta shi rracën në pidh. Po je bythshim, ç'a më marr me ty? Po mos më shaj më edhe pse je bythshim, se ti është një mashkull ta shi fisin, ti nxjerr tan femrat e fisit shtu live. A ngjove? Edhe qind të kesh më të fortin fis në njërin që ka lujt gishtin, ka bë vrasje me demek, ja shi grun dhe atit. A ngjove motrëshim, katër birra e kam, ja shkërdhej motrën. Penohem nesër, them qa kam bë, po sot ja shkërdhej rëp. A ngjove, motrëshim, matu mirë kur të folësh. Me këtë matë me karkaleci më bën mua presion ti. O, Ti më pidh bën mua motra. presion ti. Ti Mos një i fsa fuje ja. o karkalec, me dy Ngjoj, këmbë po ngjoj, jeton, me dy ngjoj, këmbë ngjoj. si karkalec Okej, je. okej, atë flas një sekond, ngjoj, shif sa ja. 1 metër e 90 O pill motra, shif sa krah Mos të mos të shaj tani se më vjen keq. Ngjoj, Do po ke vdes frikë nga ti madhi. ti dhropshe për Po ngjoj. i ka ti jeton kot, ik Ngjoj, ik ik. qifsha. Po ngjoj erë motër shim sa më të fol. Ku sot qifsha? Ah, ta i thash, rri urt, u ankova. Lexojnë këta ç'a duhet thosh. ja. Tani shive sa e kam krau në kiçe, edhe qa U të lloj mbyll. tipi jam, që s'ma ka. Imagjinohet isha në një super trup. A ku të 150 kg burr, ja u kisha shi motrën në kiçe, kisha rraf njerëz vetëm se e ul në tavolinën time. Këtu ulem unë e kisha rraf, ja u kisha shirë, kisha rraf tan lokalin mren. Kisha hyrë nëpër lokale, kisha rraf gjithë lokalin, ja u kisha shirë. A kupton unë kam Mbarove? Kaq më ka bë Zoti, se të më kishte bë Zoti Mbarove, 100 ca kile, do t'ju mbarove. shia motrën, do t'ju rrifsha kotëre. Kotër kot, do t'ju shia motrën të ju rraf. Pidh robsha, unë kështu dhe ju Qa shirë. presion të më bëj mua ky varikarsi? Gjor. Qa presion të më Ty bëj nuk mua po të bëj presion. Nuk i ngrihet Bë me e marr kari, Fabio Dushku nuk në i ngrihet telefon. kari. Ngjo, ngjo të qifsha motrën. Bë me e marr Fabio Dushku në telefon. Me e vënë sedër, se unë e kam shumë shok Fabion. Pavarësisht çka kam pasur me Fabion, unë e kam vëlla tani Fabion. Bë me e marr në telefon me u anku, Po kot Ta të bëjmë shi barboni, motrën ka për 24 pirviza. orë. Mos më detyro t'i them një qetës, një qeta. Apo pak do ai, 2-3 llafe do ai, i granohet direkt. Direkt i Dhe granohet. qa i bera unë Fabios? Qa më bëre mua, jo Fabio. Plasi kari mua për ty. Po ta shin motrën se e kam shok Fabion. E kam vlla, të shin motrën ai për mu. E marr në telefonin them një qeta i shifsha motrën, ma bërë këtë nërë se s'kam marrë në qafë. Direkt po thot ai, nuk Mirë, mirë, hape lojën, hape se na Ta la shkërdhej çave karin. motrën mu në pidh mes ta Hape loje se na qave karin. Me çfarë do lozësh o kiçe? Do bësh ti kozak 20 saltro. Po ju çfarë do bëni ju shifsha motrat? Jo Unë ti, do jo, shaj shifsha kozetën. Jo, ne, e, i sekond, ne do t'i bjem bythës. Ti qa do bësh? Do t'i bini bythës. Unë kam Jo, më vendin. nuk kanë O nuk kanë zemra, që unë dënime. o kozak, unë kam vendin zemra. Edhe unë kam Zemra, vendin, ngjoj edhe se Kozeta kam. ka O- o kiçe, vendin. ngjoj se. Të treve kemi vendin. O kiçe, ti çfarë do të bësh, nënë motrën nuk kam çfarë me të thënë. Po jam Ti- kocore, i bie bythës. Po mirë, ke kose i shive ropa Po, kipa po, se edhe rrobur se i shit motrën apo A çani të peloj bëj. kozak braci itali Jeni të shqipa. uqi live, më çani të bëmë. E O, bo, çfarë mos po bëni bëmë, mos bëni spam se dolët Po do, o kiçe, një minutë. Prit ropshim, bythshim, Po prit i kërë ropshim barikarse. Po kiçe, kam i pyetje për ty. A. Po kur të plagesh me plako, si do ja bësh? Me goj, pa dhem. Ore, kur të plagesh, mendoni ju e kara kur të plaken, janë po qiqi Qa, në motër. qa, në qa kuptimi e thua këtë ti? Po plako, a do plakesh Me i ditë apo kuptimin do që nuk i rrish për- ngrivet kari kozetës, po Ore, thotë për mendoni i neve. ditë që Po do do ca, do ta plaken hapësh ju dorën ta lidh qifsha shqipen, rop, do do ta vunin hapësh të dorën ta lidh qerisi shqipen. ropqira. Ore, ju qifsha motra, Ore, do vunin motra, të e, qerisi. zemra, duhet ta kesh karin shumë të madh vishte motra ime, ti kështu që... Jo, o ti budallë nuk çaj tu kurrun, E pra, se ti. a vashi çik tani se shakaja ka një këshuja. Hape ti- lojën tani kozak Po, o braçi. ti që ngjoj, atë kam shanë e herë, më i gocë e keqe, Jo, ropte. asnjëherë Po qa karin s'kam keqe, shanë. më vjen E, po, qafë, jam të tani- sha këtë pjell motrën me stil. Po lëre mo qa ke, kam xhan, qa Hape ke. qa ke xhan këtë rëpqimin se ja E qiva. kam xhan, mo qa ke. Kozak Se do ta ma hapësh gjithë- lojën? Hape lojën Hajde, ka mi qatë t'ja karin. lidhim. Ore, çajeni ju gote që doni Hajde, këto mi t'ja lidhim. pederate. Çajeni ju gota karin. Hajde, ju të Gocë të met me Po e mora pederate. lojën do shaj Ju kejt qifsha kozetën. rop. Hajde, Hajde, po e mora hajde, lojën. hajde, Veç, veç, veç me like Ferm, kozetën, veç me ferm, like. Hajde, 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 kë kam njëri këtu tani? A Vdesi kam jam njëri këtu fer, tani? Hidhi rove, ti rri me këtë. A kupton çfarë lloj kari duhet jesh? O vlla, si mund të rri unë me i pederasë në shtëpi? Ky, o, O, hajde, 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 për dysh, për dysh, për dysh, për dysh, Kemi për dysh. herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Kur të vdesi është direkt në ferr. Nuk ka unë të paktën kur të vdes do shkoj e kam i Ti ku do vdes do shkosh pi semës. O kar, o pill motre, Hajde, edhe unë, ec, edhe ec. unë për ferr jam, unë po them që s'jam për ferr, unë jam për ferr direkt, se në ato që do bëj unë, jo ferr, po. Hajde, hajde, Ti për dy, për ferri, për dy, po të paktën e kam i gjyqër i Tani, shqiptarë. tani s'kam asnjë I këtu gjyqër tani. kam unë, a kupton? Kurse ti s'ke gjyq fare, ti je direkt në pjesë të motrës. Hajde, hajde, hajde. O kiqe. Lot. O kishe do ju heq fare me rëp shtëpie. O, neve do shkojmë në fer, ai do Kam shkojmë. 5000 veta lagje, t'ju heq nga lokali. rëp. Jeni të bërë shumë shumë te lokali, rëp të shtëpisë. No, Duke filluar nga ti i pari, pronari i pari, pastaj vazhdojmë. Pronari po thotë se po çahet kari këtë te lokali, do t'ju i shi rëp dhe nxjerr krejt lokalin jashtë. Ka do nxjerrësh lokali jashtë? Ka do nxjerrësh nga lokali jashtë? Braçi. Çat të mbrën. Jo po ka bra, ar jashtë i shiva rëp. Rri urt, Mos më bëni Braçi, Braçi, rri urt, Braçi, rri Ja, urt. ja. Ti kam për të lanë, ti do, ti do pastrosh godat, budallaqe. Ti do jesh. atë. Lëre, lëre godat me mua këto di, Kozak Braçi se A s'të kishe. shkojnë këto me mua ty. E, seriozisht, më ropshi je e vetmja gocë se nuk du të zihem me ty, për kokë fare. As unë s'dua të zihem me ty se të kam xhan, ti e di. Tani 8 vjet jam zi me ty, të zihem mbrapa 8 Një vjet. petullo grupi, ha ecmi, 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 ecmi. Do ta fusim plumi, ku ka pjell motre që më gjuh plum se janë shurroj familjen në gojë. Ore, qa ke pirë sot ti drejt? Qa ke pirë Ka sot? pirë shur, shur me mall. Hajde, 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 hajde. S'ka Tri, mirë. e, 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 një petullo grupi, një petull, një petull, një petull, një Petull është, petull. vetëm një petull është, Ja u hajde. shi rëp i pjell kush e Kozak, bën një foli lojës, koment keq. Kozak, foli lojës, Kozi foli lojës. Ja u Një shi rëp, edhe edhe me petull. njërin që e keni që e Edhe mani bëni si follow, sport, bëni ta shi follow, bëni grupi, follow, ta krejt bëga. bash follow, follow, follow grupi. Katër Do birra e 30 kam. followers, më duket sa? Katër peroni, ja shi grun në pjell, ja Po bëj mira, grun. burri jeti, o Kozak, burri jeti që të ze birra atyre, katër birra, burri do Do të shumë birra të zari birra, o Kozak. Bravo, vajtëm 37, bravo. Jam e Burri me katër Bëni follow, bravo sister, bravo. Hajde, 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 se bëj shaka. Hajde, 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 007, 007 pason 5 aviona, 2 luana, 007. Pason 2 aviona. Bëni like, bëni like, bëni like, bëni like. Jam të 10 shi çfarë rëp në pjell. Dhjetë ja. altro. Erdhi pika ime, o pika ime, shit çfarë do të tejze. bëj. O big Shife, shife, boss. çfarë do të 007 erdhi 00, jo, Jam s'është me ky, ty nuk- kozaku. Jo, jo. Kush me mua teze, ca thua moj? Erdhi pika ime. O grande, Erdi. po, a ta marr Fabio Dushku në telefon ta shi familjen për Po ty për- të mori Fabio Dushku pengo të vrav zoti inshallah. Mori pengo valla. Mori valla, pengo, shoh, mori qifsha pengo. mbyth. Shumë mirë ma bëni që Be mori mutin aty se na, mut. E, a shkoj, ti thon hajde. Fabio Dushku ta shkërdhej familjen Të pjell. mori peng. Një sheta. Ah, Lions. Ah, Ku kru a shin fisin ata. Vin ata Luana atë. Janë gjithë nga 150 kg burra. Ej, o Kozak, Ta o shin Kozak, fisin po, ata. ai, pa i Danieli Beqar është? Është mon, jam ashtë i martum Danieli bashkë. O Daniel, ta ha zemrën, bëni një zemër për O Danielin, Daniel, di nuk vetë je për ai Daniel Danielin, është. jo, nuk je për Danielin. Të kërkon buresh për kërkesa. Sa ke me Nuk je Danieli për. është Po mi më mirë është. Po nuk Ne, je mos ti. po them gjë, unë thash që Danieli është më pëlqen. E di si je ti o kiçe? E di si je ti, po si dhe kamo tani, Ore, vrim a- kamo. Tani, a, a e di si je, apo të themi gjë? A e di si je? Po që të plasi trapi mua, godet Ja. braçi, godet Ja, braçi. ja, gjë. Po mirë më zë. Po mirë, mirë, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ky ka pirë atë kuq, ore, Jezi ky ka ky pirë ujë kuq. që ikën. Po të pak të shqysh që jam ujë, nuk jam gjë tjetër. Ujë, ujë e, si e gjë tjetër. A, Ky ka po, pirë të po, kuq, po, ka po, pirë të kuq, ky. Hajde, Kozak, bëj dënimi, se kam dalë 2000 pikë, po s'dali. Ka pjell motrë me dhonë mu dënim si ja u shiva rëp me prokurora me Tani, gjykata, tani, i shiva ke. rëp, si me dënu ju Më er, motër intereson, ke shiva. dënim, ke 5 Mua, altro, 5 ja u altro. shiva rëp në pjell. 5 altro ke dënim. Kur të Hajde, më Kozak. dënojnë të gjykata, që do jem e të përjetshëm, që të më dënojnë mu po. Pesë altro, Ju shiva Kozak motrën, Braçi, ke po ti pesë 10 se altro. ju shiva rëp. Duar ti lave o vromokopilo. Karin tim preka të shifsha motrën, është karin tim që preka. Po kari jot ka- Kari, është mish. Ja, si shprek kamën, U prek si dhe kari. karkaleci ka kem. Mish. Po qifshar. Qifsha motrën dhe kari është mish. Dëgjoj. Kemi Kozakun pak pa qef njerëz, mos e vini re, kemi Kozakun pak pa qef. Ore lejer kozakun pa qef, po o ti grande, ma pak dënimin, 5 altro. Ikët si ta shkërdheva fisin, dil për jashta, dil për jashta, O kishe, është të dil për mshajtë. jashta. Pasha kokën e kalamajve, në gjithashtu. E, mos u Tallash, beto e, se- mi, mos vazhdo Dil për shaj. jashta, se të mora peng, Po, dil për po, do jashta. do dalun jashtë, do, okej, okej, do dalun jashtë. Qifsha fisin pjell. Unë të kam bë me famë, unë të kam bë me buk, unë kam për ta heq bukën. Në gjithashtu, pa ta shi familjen në mes të Athinës, ma shift që jeni nonë, po nuk ta shiva racën. Do i bin qaf njerëzve mbledhë turp me i thënë do rrafësh i travestit. Nuk ta merr dhe njëri për sipër si punë, op motër shim. A Ik kupton bëj se shurën çfarë edhe hajde flasim A prapë. kupton dhe a, ore gjë, a kupton çfarë lloj motër shimi je, që nuk e merr dhe njëri. Punën tate nuk e merr njëri për sipër, me dhënë dhe miliona. Travestit, qia rëp. Ja, rop, edhe një drogaxhi do vdesin nesër me orën e Shqipërisë nesër në orën 2, datën 21 do vdesësh. Kozak, me qa hengre bukën sot? Me, Po ha gjë me kastravecë dhe me sallam, me suxhuk. Lumt. I lumt, qa do ti që thot për sërgjukun ashtu? Ore, ju më duket se keni rënë dashuri me njëri tjetrin, ore, s'ka mundësi që bëjnë Ndoshta, nuk e di. Po Kozak, nuk e di, unë mendoj që ti e ke shumë xhan granden. Po, shumë, ai vdes për meje, po nuk e pranon. Pis. Pranoj! Qa pati, ore, pse shikon kështu? Po lexon koment. Po, di, po kërkon moderatorët. Ua, vdiqja. Kozaki, I love you, baby. E tërbuan fare, po e duam ne, prandaj e tërbojmë, e kemi të zemër, Kozin. Qa ti bësh më plaku, qa ti bësh, po qa të merë, më Po mendon tani qa do thoj, qa do thoj tani. Qa të merë, më të merë me rëpqira, qa të merë me plaku, qa të merë me pidh motra. E se gjanë më ke o pidhë, o O, pidhi. o motër shim, gjojer, bo, për shembull, mos me bo burg për ty, më, se mund shkojmë burg për i Gjynaf, mos travestit. futu në burg tani Qa se me hyn ke, burg për i rëpqim si puna ke jote. krijuar edhe Je pidh rëpsh, a kupton, tipat si puna jote i pshurrin goja, u shi racën, po gjithashtu. O motër shim, nuk e bëj dot burgun për ty se a burg pjedh motra, a burg që nuk shtyhet. A kupton? Po të jetë një tip që e shtyhet burgu ja shi motrën me sekonda. E kam njonin në target që do ta shty burgun. A kupton? Po ti nuk je në targetin tim dhe nuk qa do të më shashet më bësh, nuk mere me rëpqima si puna Po jote. të shajme E kam po dikën target që do t'ja shi motrën, kam për ta sharru me komplet familje, e në kaq. Kurse ti nuk je në targetin tim. A kupton se je rëpqim, nuk mund të merrem dot me një pederast, me një që qihet në mbyll. Ti pari karin në plako, ti ja karin në mbyll. Ti qa do të më bësh të mu, unë nuk të bëj gjë. Po njonin që e kam target, kam për t'ja sharru komplet familjen, qa të ketë mërë në shtëpi. A kupton, me fëmijë, me Okej. plak, me motër, me vlla, me qa të ketë. Po Bingi. Qa të kapi mren? Këtë kapi lapsi. I ditë bukur. A kupton? Mos sot mrapa 10 vjetëve, 15 vjetëve, po do vi ajo ditë, i ditë. Kështu që ti, motërqim, nuk je kurrë në listën time. Nga kupton, ti je pjellë motre. Tani po do me bë dënimin, mirë. Pse e kanë fut Xhemalin në burg? O vlla, po e kanë fut në burg gjynarët. S'kam gjë me Xhemalin. Xhemali nuk është çun i keq. Në qoftë se nuk kam burg, vari kari. Atë kujtojnë hasmi, do t'ja ushqi motrën hasme të mi, burg, kam për t'i vra të hëngër bukë, do jem të hëngër bukë, kam për t'i vra, prasha kokën e kalamajve. Kam për t'i vra në Counter Strike, në Counter Strike kam për t'i vra. Të los Counter Strike kam për t'i vra. Të los Counter Strike, jo se me i vra kështu, se s'jam tipën që më bëj vrasje, se s'jam ajo lloj kategorie. Me pistolet me lodër. Do, do, do t'i vras me pistolet me ujë, do t'ja ushqi motrën. Nuk jam unë, nuk gjujoj dot pluma kështu, s'kam byth. Po me ujë kam për t'ju gjujt. Ju shifsha arët. Me ujë, më se s'jam unë. Kozin pak par qef. O kozi ku të je për në na? Është me perioda. Jo, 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 sekond, po nuk bone dënimi, nuk los morë. Hajde Grando, 50 salfro. 60 do bëj, po, okej. Kozi, Po, Thanks Bibilush në zemra, më ke xhan, do t'i bëj për ty 5 saltro. Po, pastaj do qihemi. Okej, i ka të bëj saltro, ta apelojmë pi, pi motre. Ape, kozak. Prej tjerë, Sa ku është me qishara, periodën? prisni. Është me periodat. As Prisni, ki që kishte qenë. dje me periodat Tani nuk që do bëhet. t'ju maj, do tani gjithë ta që do fus live do i trajtoj si qen. E, do Gjithë. E, do i Qenë. shurt. Qen, e qen, Apo, apo të qen. nxjerrim ne për jashtë aty. Atë qenin na na e tregon Ora, dotin. qa ke ti ere, budallaç, këti qa karin ke më dha. Kush po flet për ty me budallaç Wow, mu? kam me kiç. Punë ke ti më dha. Kush punë kam unë me ty më të harë dreqi. Pse e merr ti personale me veten më dha. Unë s'kam, o kiqe, ti nuk je në listën time më bu. Qa dreqin ke? Më le këta rëpqimat që kam unë në listë, mi le mu. Po ç'punë ke ti me këta pidropshë? Si qa pidropshë është ky? Na, mashkull që qihet në byth. Ti hy për kët, vari kari. Unë Ja jam karin gocë me gjithë bollë ditën të dhe vrasë, bytha ti jo, rri tu na majtë se edrën e këtij rëpqirit. Na, një ec, Vajzë me bolla. rëpqir. Dy ka bërë, o ropqim. A, motër qim, të kisha me të kapi erë, mo pjell motrën, pa ta qi fisin, si sheqi më kur rrjeta jote në byth, o pjell motrën. Kur, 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 kur. E kjo Më dhënë krevati, mu, o kiçe, Edi Rama me më dhënë akses për byth E shira. kjo Asnjë në krevati sjetë, këtu mo. që bëj Ja, saltro, kisha shi motrën. Do shie me kozetën, ta dish. Ez pjell motrë, ez. Ua, E, motër qim. i këse ta Se të shiva fisin, shiva rëp, se ropqim. në shirë s'kam për ju pjell motra. Het se të shiva rëp. Edhe një kam. Hapelojnë të shifsha ropt. Ej, më, më pasha kokën e kalamajve, po shave mo do të shi familjen në pidhër, po them edhe herë. Për kokë fëmijëve... Për në gjërë motër shim edhe herë po them, për kokë djali do i lutem Fabius me të shi rëp në pidhë do të rraf. Do të rraf fort, o motër shim. Do të vinë ata Lions ata, nga 150 kg më i dobti. Do të shinë rëp në pidhë, po rri urt. A është na një beqar se Jam jam ty për qifsha kërkesë. rëp, ti e ke menin me harë kar, po ato së dinë se kar, do të me të shi rrasën në pjellë. Rëp shim djalë. Vazhdo lojën pjellë motër, ky e të harë bukë, ky përmen Ja, karin, ja! e ta Futa një shiftari tjetër. rracë. Fus e tjeza, fus krean. Klea nuk është brenda, ka A pirë velojnë, ilaçin. mëse po ja shi rëp kleja se pidhit rëp vetë klejas. Na do fus kët, ky është burr me boler, si qa personazhi po fus. Luani, se prano live-in. Thirreni më Luani, pse se pranon? Ky është lojtari i fortë. Pse se pranon, më të kërko Kozaku. Ku të tashën? Jo, jo, po ja shi rëp tashës edhe Armandës. Mi coni këto zemrat edhe bëni follow-it. Ti grande dënim, qa, qa do t'i hash kozakut? E, mos fol kështu tani, o kiçe. A velohen me dënim se ju shiva rëp të treve. Të treve. Të dyve ju shifsha. Të treve, ashtu, të A unë treve. gatrova ju shkërvesh rëp. Ec, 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 ec. Like, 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 o grup, e kemi Po çuna, herë krejt bash, krejt bash, krejt bash, Tre për krejt tre bash. për tre për tre për tre E kemi herë tre, veç me like, ose ma të mja, veç me like, ec, ec, ec. Pranova i tjetri. Me rob shpije. Boll me këto komentat, boll, boll, boll. Ec, ama. Çakarin ke më dha. Çakarin keni me mu më dha. E kemi herë tresh, herë tresh, herë tresh, herë tresh. Ece çuna, Kemi ej, herë po tresh, kush o nuk grupe, gjuna kemi tresh herë valla tresh. vari kari në plagë, mos gjuni mor. O Kozak, e ha apo e mban? O kiçe, s'kam sha ndonjëherë as nga familja, as me robt as kam ofendu ndonjëherë. Robt jetu e kërku më vdekshin robt. Po të them, po të jap alarm, le rahat. Le rahat se unë s'kam sha ndonjëherë, pse më detyro me e prish O gojën kiçe mbrapa të jap 8 vjet. mendimin time. Po kishe, po Duket pse e bëhesh mban. pidh robshe o dha, tani unë të respektoj ti më shamu. Se jetu Kush të shavi, re, kush të shavi, re, kush, E re? shame është ajo rob të shtëpisë. E po mirë, do ishte për syrin e keq, më doli kështu. Po kishe, po më le më rahat se unë mund tani të them je gocë e mirë, s'kam ofendu, kurrë as më ke ofendu, pse më prish gojën mbrapa Atë, 8 vjet. hajde, do me zërë ty? se kush ndodhi, kërkoj ndjes, hajde. Po çan ndjes kari, më kujt janë kari për ndjes, më dha, çan i të thënë. më dha. Ta ka i ke! A kupto çfarë lloj tipash më përballë mu në plago gjatë gjithë ditës. Në. Gjinde, këta janë gjinda plago. O grupi e ja gjindi i parë, ja dhe ky rrëshqimi i dytë. Një kapele, një kapele dhe dy petlla, një kapele dhe një dy petlla, ec. O Kozak, me çfarë hëngre bukën sot? Tregoj shoqes tënde. No, në mu, por a do më tregu çfarë hëngra? Po s'jam tip, mos se nuk i rek, nuk kam reklamu kur. Skuqur. Bolle, bolle, e byqësirë, bolle. Na çan karin më valla. Më ika, më më rob shile funi, ika se në në motër na na mërzitet o plago. Po le që i fshar rob. Kërkoj ndjes. Po qa ndjesë ti më pjedhë rob shmuti të ushqim mbyll gjithë ditën të më kërku ndjesë mu se të Unë kam shiva dhjetë rob ditë pa ngren karë, pi Pjedhë motrën ndjesë ti O, që vari fshar rob. Të lu ndjesën Ja, ta dhe sa e pas. futur me mua, ke the kam 10 ditë. Kanë kaluar 17 ditë deri tani, o zot. Shanë shto më dha, shanë të gjinde që më kanë ishtë të live më dha. O zot. Shanë të averre më dha. Kozak, je gati ta lidh zhivën shoqja jote të bësh 10 saltro. Kush janë ata që ju i gjyni juve më dha? O Gaddafi im ti, o të keqen unë për ty, o djali nenës. Me kapi Gaddafin, vari kari. O djali nenës ti, o të keqen. Rob kiqe, janë nanë motra, gocë me sedër. Rob të kam taku kiqen, sa herë të kam taku live here? 100 herë. E, kur të kam taku për herë të parë, të kam gjujta, ama menër. Po, po se di qa pate me mua. A gjujta, rob, kur të Nikolaj, pash. të faleminderit shumë. Ore, ju gocat që rrini të më sha, që janë këto Serena Sula kam për t'ja shirë. Me e pas Serena Sula në herë live, më vdekshin dy kalamajt po... Po nuk e digjenerova me ja shirë rob, me i shift që jeni rob. Unë jam budalla, kur e kam pa këtë për herë të parë, i kam gjujt më vdek familja, para 7 vjetësh, 8 vjetësh. Kam bo gabim, se kiqja gocë e mirë. Po më pat gacmu kjo kari, se s'më njifte. Unë drun mall, kjo vitëm qatë e karin mu. Kupton tani? E që shoh herë live, unë këtë vje kjo te Niti. Ama me që ka ardhe Niti. Niti, jo s'është Niti. Ta pata, Niti, Shop 24. Po, po, Niti është. Niti, Jori, Niti. jo ky, një sekond ka qenë muhabeti kështu tre, pse tregon? Or ke arte Shop 24 se e dirë. Po, pra, po, unë Sa nuk ka porosit, aty. po Niti pra ka emrin pronari. Jo, Alketi. Jo, jo, Alketi është tjetër. E njoh dhe Alketin. Alketi është tjetër, Niti është tjetër, janë të dy. Alketi ka thënë Alketi re me jetën e tij. I soj si Niti është, edhe Alketi është djalë i mirë Nuk shumë. është me, nuk është me tani. Alketi, Alketi më i forti i tregut, është si se ka më Alketi. Ure. Rap të tregu, ka furnizon ton Shqipërinë Alketi dhe Niti. Ure, po çfarë po thua? Po, Tani Alketin e njoh unë se e kam shok. Oh, Alketi ku e ka dyqanin Alketi tani? Ngjit me Nitin. Na që s'kam vajtur me ande. Po, po, është Alketi, është, është Alketi. Është Alketi, ja hëm sa zemër sa i mirë. është. Rob super çun është pra, e kam shumë shok, o djalë, edhe mu më ka nimu me rroba, me gjona kur kam dash. Me marrë me hap dyqan e gjona, është shumë djalë bablok. Shumë shumë Edhe simpatik. O nuk ka lidhje simpatik se është i martuar burri huaj, po mos rritu për Di që mend është i gjëna. martuar, e di që është i martuar, po them E është pa, simpatik, e kam simpatik, po qanë, mi më simpatik, a, po les, këtë e përmend shtu për simpatin. E kam shok, ma e kam shok, qa halli keti, e kam shok, e Po kam mirë se qanë. bëhet kur xheloze për ty se di si dreqir, po. Heci, e kush foli për ty ti që s'ke dham goj, po hec. Kush nuk ka dham goje? Ai, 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 ai. Dhamt e mia, se si janë dhamt. Kisha laçi sa marr kanë gomarit. kushtë. Kanë pi. Mbi 10 kile kokainë, ja kanë qirë, kanë pi mbi 200 kile bar. E shi si janë, O, kanë Kozak, hëngër, Sa leke gjën gjë, dhëmbët e mia kanë hëngër mbi 100 kile Nutella. Qa Mund, the do me për thënë. lekët, për lekë s'ma kari, fshi karin kur prishëm. Qa është puna Po lekët? ashtu se e, Kozak, mos fol ashtu se leku të zë syt. Let mi Jo, nuk ma mua. kari, mu leku s'mi ka zënë, për lek nuk ma kari, me lek fshi karin kur prishëm. Qa kishe me më thënë për Dëgjo, lek? zemra, mos fol ashtu, dëgjo shoqen tënde Mi, se tani, të thua a ka mundësi erë bëj dënimin dhe pastaj hym këtë temë. Tire, grande, rëpqimi. Qon E, kom, e. qon kom edhe thyj kiçës që e pidh ropshe 10 herë. S'ka gjë. Hajde se ta rregulloj dhe unë ty kozi. Po kiqe, kërkoj ndjes për këtë, po vërtet je pidropshe, pidropshe, kiqja, pidropshe, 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 kiqja, pidropshe, kiqja, kiqja është pidropshe e TikTokut, kiqja është pidropshe, je pidropshe, po dhe mix ropshime. Bravo, bravo, bravo. Bravo, fiqime dhe ti. Tani një sekond, po na vini personazh shumë i ndelikuar. I ndelikuar i... Është i ndelikuar, shumë i ndelikuar. Është tap në alkool djali. Luani. Një nga më të famshmët e Greqisë, Luani. Ba kishte shan ky. Ej, u, si ka marrë gojorin në zezak. Po Luan, qa bone? O Luan. O ko, vlla, për një minutë ingën tabela. O vlla, le më tabelën varekarën, a e përloj më zemra. Çe ke bo, o kozi? E, po çe janë të tjeta, vlla? Me rëndësi isha të uzi me këta se po të shanin të dy këta kopilat çfarë. A unë nuk e di, o vlla, se po vishin njerëzit, po thosh, po unë si besoj dhe shumë njerëzit. Jo, të ka shajt grandja dhe kiqja, ro. Unë të kam rojt. Jo, nga grandja di se unë bëqet mu më shajnë, o vlla, se unë bëqet, nuk u arras ka një goj. E këta e kam sigurtën. Po Luan, Kiqa nuk jebe e shaj erë fuqishëm. Kiqa nuk beset më ke shaj, se si kam bërë asgjë. Po vlla, kiqa më shau mu që e kam respektu, e kam nimu më shau, s'po të shaka ty. Ajde, Jo, po Luan. e kanë një çik gjak. Beson ti këtë gjë, e beson ti këtë gjë? E kanë o kozak, e kanë një çik shqiptar në gjak. I bere gjes, i bere gjet shan tjetër e vlla. Po, të shajnë janë për të qirë, rëp ta. Ta, ku, ta, ku, ta, ku, ta, i. Po flet Luani seriozisht tani. Ua? Po ti Elizabeta më kanë sharë mu nga Europa i basi gjë, ja u qirë, rëp. Ua, sa tabela ka, sa E tabela preve, ka. e preve, e o O, Luan. o grander, o Unë i grander. them gjithë, o ti Luan, unë i them gjithë personave që më kanë shajt mu nga Europë mrapa krave, pa i bëj gjë, ja u shifsha gratë mu më pjell. Unë i shaj live, nuk i shaj skuqe. Si qa budallaj, si ka budallaj. Pse mi shi grata, mu shi motrat, e kanë motrat dhe vishëra. Po motrat, po e po. Jo, zemra se e, jo, Po zemra po se shi te gruaja. gratë, u motrat gjithë. diskutohen. Motrat janë buke Ka drejt kiqja, jo të gruaja. Jo të gruaja, po se ke gruti, ke pas një herë gruti e ti e pederast. Po kam parë gruan Po çuna tate. doli tabela, e, po hy dhe herë, fusni direkt. Nuk ka shans. Po kiqe hiqe pra nga lokali. rë. Hiqe dhe hajde me mu me Luanin, se s'ka Po ku. pse ta heq ore? Për Rri me cigare. 50 veta live pra, ju Pak, s'ki të çfarë. lutem, të lutem, do më dëgjosh pak mua, edhe mua nuk mua. Ore ju nuk shiva ka rëp me ju problem, lutem, nuk ka pidh motra që më lutet Po mu se pse jam shan? Pidropse Gjëje, nuk lu, nuk qa më lutem, grupi kujt me ju erna. lutem, ju shifsha rëp, shejtanit me ju luta. Ik se ju shiva rëp në pjesë, s'ka të lutem ish, mbyll live-in dhe hajde grande. Shifsha ropt. Qa të lutem, më, qa jam unë kisha apo xhamir? Qa ju dukem unë në i xhamir, apo në i veni mirë, e ju shiva rëp. A ku të qa tipi e kiqe, që s'fali fare. Rriti e kare, femër, rriti që u geti. Më le këta. Qa do ti, unë s'kam punë me ty. Bava kisëm çan mua Luan. Jo, me, në pa qajti Luani se nëse të kam shajton, më rëp shpije. Jo më shpirt, jo. Jo më zemra ime, jo, pa merak ti. Qysh Rëp që kiqen e kam shumë shoqe, nënë e motra kam shumë shoqe. O kiqe, Ha. rëp të motra je gocë, je gocë me sedër, më vdekshën rëp, kam respekt për ty, po mos e hum sedrën i qifsha rëp, mos u bë varikar se Qa femër. po për qa po hum sedrën una? Po ti je gocë me shumë autoritet, ndonjëherë bëhesh varikarse. A kupton? Nga gocë me autoritet kalo direkt në origjinë varikarse. A kupton? Ti je gocë pa bloke tani bëhesh varikarse. Mos i merr me varikarsat. Hiqi ata, lej aty. Po, Po Zaku, Kozakun, respektoje për Kozakun. Unë të respektoj, unë të kam Po pra, tani, xhan, unë ti e di un tani shumë kur të mirë. respektoj, shifsha rob ti mu ul, mu mikzar, jo Po, plako. nuk të ulon, po nuk po vjen mirë kur flet ashtu se e kam xhan grande, realisht. Po, qa do shim, atë ore, e ti njoh qa- edhe nga ore, afër, është shumë ore, njeri i mirë. Gjoja re qa njeh nga afër, ai shihet në mbyll ti thua robi mirë, Po ore, lëre, po jem çu ka jetën e vet, o zemra ime, ka jetën Ai e flis një vet. trunitër, ai flis një trunitër, ai Ka është i jetën e shin. vet, po ka jetën e Ore, është vet. të hënë karë mbyll, o plako, çaj ka jetën e vet, është të Ka hënë karë jetën të e mbyll. vet, o nëna ime, ka jetën Ore e të vet. shifsha nënën edhe jeta ime dhe kari ime. Kur një mashkull shihet mbyll, Çoja vaj kërkesë, me çoja tek. kërkesë se i ka blloku ftesat grandja. 500.000 like njerëz, hajde, hajde, hajde 200 like, Erdi 200 Luani, like, që ky hajde. është më rob, që ky është më gangsteri. O pluku, një sekond hapi O, loja, Luan. një sekond, një sekond, vi dhe grandi. O grande. Gjej sekondë, o ti kishe, bllokoj erë, o kishe, një sekondë flas me Luanin. O Luan, vërtet rob kam pas i nat dikur, se më ke pas sham, ke pas bë pa të bëj gjë, se unë s'kam sha kur ty, rob, s'të njoh me të sha. Hama, hama, Po, po, rob. hama, po. Ne, mos i njesa Jo, jo, po të them vetëm ka që nënë e motër Mos i je një njesa nga teme, mos shqiptarët. i njesa teme, o kos. Jo, jo, nuk e ju asaj Po, po, teme, o plakë, po të them vetëm kaq, që për ty kam respekt, je djalë me sedër, me karakter, më ke respektu, Mos i nuk du më mos i jete, mos i njesa teme, o vlla. se- Jo, ma nuk ju asaj teme, të hangsha zemrën, po vesh me ty nuk du të zihem o bro, du të jena Jo, shok. po, po s'ke, nuk, ti nuk zihesh dot me mua sepse ne kemi shok për bashkë. O vllai, nuk zihem dot me ty, me ty s'ja dal dot, me thënë të vërtetën. Ne, jo, lema lese, njëri jam dhe unë. rë. Jo, jo, se si je njeri ti, ti po ti ku truni ti i shi rob të plakës, ta kari për njeri ty. A mi ku truni mo shi motrë gjithë botës, o po? A jepi qiu motrën pra, gaz, gaz, shkërdheu Hajde motrën. grande, hajde grande. Ta, o, Gaz, kosi- o Luan, tani ngjo këtu Po, o kishe. Luan, po pse Unë nuk do më ke bëhem me follow Luanin. ti mua, pse s'më ke follow? Ngjo herë. Nuk Ngjo bëj, nuk herë, bëj, ja, shqipshara. jam deklaruar, pederastat nuk i bëj follow. Na, Po ti je, gjove po ti je i pari pederast deklaruar. E, o ta pederast. shiva motrën. motrën. Ta Luan. E, ta shiva Mille motrën mos e thuj gore, Luan, mille o gore, pederast, follow ta shiva mua. motrën, se Luani e dan. Të shkërdheva rë. Luan, qiu motrat, Luan, No qiu name, rë. lo. Duke ardhë, duke ardhë për dhënë deklarata. Me kërkon ti mua, me bën follow, e shikon profilin tim një, 10 vjet Po aty. i ka profili jote. Po Luan, po mu, 10 am, vjet aty, në kur. po Luan, po mu, am tjekë, vëllai. Jo, Të kush të doqën, ty? të doqën. Ha, bravo ta më shë. Zemër. Tash e pyetja jote për ty Grander, se do ta bënte Kozako, po Kozako ka ardhur shumë i ngatruar sonde. Pyetja ime për ty është, kur u bëre pederast familje jote, si e përjetoi? Ta të hi rob ty dhe pastaj të vazhdoj me Kozakin. Po ç'pun ke me rob të mi, me, unë po të Po, bëj ku- pyetje. Ke rob E, ti ore. ti motra është të pyet tamam si burrat ky, s'ke pse me i fol. Kush është burr? Unë po shikoj një kurr, Luani, një rob, te pederast motra mo dhe një burri pedofil, TikTokut, edhe një pidh. Në mos i e ke, e gërsirë. Hapi, hapi loj, hapi loj, hapi Tani loj. ngjoj herë, ej, ngjoj herë. Hapi loj, Unë, ej, hapi ngjoj loj, sekond. Unë me Luanin, kiqa me Grandën me dënime. Okej, dy kurve Hajde, të hajde, shtrenjta hajde, bashk. Hajdeni, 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 ju Dënimi vetëm është mi. o kozi, o kozi, të japi deklarat, në rast se hum, në rast se hum kiq, me këtë pederastin, I ka pedofile. dënimi është do të japi përgjigje. Po, Oh. O grupi! që janë i motrën në përgjigje grupi. si arrit me grup pederast. O çuna, Hajde, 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 Like, treshi. like, Në veç me rob, si like, jam veç me gjelatër, like, veç po me thonë. Maria, ej, Hajde, ej, ka ej, lidhje me gjak, ka lidhje me apo jo? Njerëzat e mia, veç me like, Janë veç i me motrën like. si pederast. Keni parë këtë live kur Hajde, në hajde, botë. hajde, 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 o E, e, saja, e, e, sa këtu në një. Si është, o E kemi Luan, herë tërbo, tre, Luan, herë tërbo, tre, herë tërbo, tre, herë tërbo, tre. Luan. Për tre, për tre, Tërbo, për tre. qiu rob, Luan. Për tre, për pesë, po E, ujë, ce, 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 është tërbo, Luan. Dy pedofilet edhe një pederast. A rob shi si pitbull është, më vdekshin O grupi bëni like, kemi herë tresh, herë tresh, herë tresh, herë tresh, herë tresh. Për teni, qini motrën. Shta, Tërbo, rob, Luan. Para! Grupi ku jeni? Ku janë këta të mitë, o zemrat e mia, ku janë këta të Viola, mitë? ka risi apo jo? Bravo, bravo, o pi, o pika ime. Para! Pa pederasta mërna! Ama se dua ti jap. Julian, vajtë Ti grande të fundit, mos e li O grande çuna të më ngel atri pas gjutit. e. Rro Shqipëria, rro Shqipëria, pa Hajde, pederasta hajde, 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 hajde. O grupi, Po i ke bëni qyre, like, bëni like, po Viki i ke faleminderit qyre. shumë. Shiu Hajde, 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 motrën. kush është me mua? Kush Bëni është me like, mua? bëni like, bëni like, bëni like, bëni like. bën. Hajde, hajde sa do kërkoj bonusja. Aman gjithë të bashku njerëz, aman gjithë të Qa të bashku. hapen, qa të Grande hapen derë je dyshi, po out. çuna. Qa të keni musi? Qa autora? Çuna, krejt bashkë, krejt bashkë. krejt bashkë. Shpërthej Bëni Luan, like, bëni shpërthej like, bëni Luan. like, bëni like, bëni like, bëni Hajde, like. hajde, hapet derë dyshi, kur të hapet derë Ripoz, dyshi. bravo, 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 bravo. Tek lule. Tek lule, tek Edhe lule, te tek kiqe lule, dhe te tek lule. unë. Kiqe, o kiqe, jemi bashk. Po, pra po, Mos, fare, mo mos, të mos, dorezë, Ke, O Luan, do të me dorezë çapa. Ju përshëndes 400 veta, ju janë kisha bolet. Ka një dorezë O Luan, është fare. të çfarë rënd, më rëp shtëpi. Re, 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 kozak, re, re, se ere çuna, të vë kozak, o kozak. A nuk humbet me mua, vlla. Ah, po pse, mo pse nuk më O nxjerr? Vik, faleminderit shumë. Ej, mi O çoni Luan, të është të zemra në çfarë kokë, keq, të më zemra. bësh rëp. O grupi Luca, kemi mundësi ta kalojmë Kozakin, kemi mundësi ta kalojmë Kozakin. Kush na i dorezë për Kemi mua? mundësi ta kalojmë O kozak, Kozakin. më për respektin tonë e futë këtë pederastër, vlla. se O Luan, më rëp s'është shtëpi, un kam respekt për ty, po më vjen keq që po të shoh ky pidh motre, ky bythshim. Ja, Dore, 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 dore. Çfarë me shtëpi O, motre, tani çfarë me dorezë, shtëpi? ore, apo e ku brande? Hajde, hajde. Po që në gjini më në një gjë, bëj shqip sa morën, çfarë të bëmë? Deri sa i zhiva. Na ikën çto pidhropsha atë. O Po ta Maria pi nuk e god me kapi, ekshme, nuk e tek kapi, familja, Perfekt, ma nuk e merri një kapi, nuk e kapi, nuk e kapi, nuk e kapi, nuk e kapi. Hajde, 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 Nuk e hajde, ikë, hajde, nuk e hajde, ikë, nuk e O ikë. Maria, o zemra ime, nuk e kapi, nuk kapi, Ja, nuk nuk e kap bëmë, asgjë. ore. Ja, ro. Pa e mua këtë fitore. Gjuni e çuna. Gjuni e njërin e gjë, o Berati, po Viki, gjuni o si zemra sa ime, tek motrën, dango Berati, o të gjuni. zemra, vetëm Denis. burrat Parfuma, nuk vari, kari. Denis. O Denis. Ta marrim lojën, do ta marrim lojën, kozak, do ta marrim lojën. Gjithë Ma, bashkë, kari, gjithë bashkë. Luan. Viki, o Viki, o zemra ime. Bravo Luan, ja fute kari. Ua, na Balen, morën kush e lojën. gjuti shet balenën, t'ja përmend emrin. Kush ishte ky kartel? Ah, Maria, Kiva e shumë. Kush ishte ky më dha që gjuti balenën Faleminderit të shumë për pak? tre piksha të zemra. Kurva! Bërtit e Luan, bërtit qiu motrën, bërtit Luan. Mora u lojë. Pikani skalaçi, ej. Mora u lojë. Ej, qiu. Aro, E shiva rëp kjo kitë më na akarin shumë si të shiva rëp të tjetë. Turë Luan, qiu motrën Luan. Qaj Luan, qiu motrën. Mulun, mulua Shqipëri, kurva dhe dhe pederastër. Bravo Luan, ta në sot. E, kiqe, shkërdheva rëp matën. Kiqe, Ma e unë dënimin, unë dënimin. Unë jam e O, parë, çuna, kam o, të çuna. dënuar Ej, që. në gjokë të shiva rëp të O, zemrën kiqe. gjithë shqiptar, mi llogoj të kiqe. Faleminderit shumë o zemra. Ta Mi turra llogoj dhe ju Luan. pederasta tjerë. Ua. Na ku e ke? Ua, se, ua, zemrën gjithë çuna që na kanë sëpërtuar, Ah, ja çuna me sedër, Faleminderit shumë Sky. Shqipëria ka Luan. kango. Ka Bravo. kango, nuk ka pederasta dhe kurva. Bravo. Ke kurve pa të llafin. Futeni! Ej, ej, Futeni! ej, oh! Nuk shim sham bota. Me ka kurve pa të llafin tjere. Bytshirë, me ka kurve pa të llafin. Jepi Lu- Luan, po thot bytshim. Larg- Futeni u shim sham bota, futeni. O Kozak, se dola na live se s'ma ha shumë për këtë mua. Sëri se nuk të veshi se po dole Rob ti si nga e robi lajmi një tjetër. Luani më vdek Kush problemi? familja. E, pa pa rri urt pra, më na qa kari dhe ti Kush për kush problemi Ola, kiqe? Bravo, Kiqe! Beu Dole kari ti nga ndeshme, lajmi, pidhi na ndeshme. flasë trapi, vjen tjetra. Hajde, Dale, tjere, oh. Të nxjerrëm. Hape lojra ty dhe mos fal me, mos E një fal. minutë, jo, loja nuk kapet, mos e Blerim, shini rëp, faleminderit priti shumë. rëp. Ej, mi çoni edhe këto zemra Loja nuk për kapet, ka kohë. bërë dënimin. Qa dënimin, mirë do t'jap, unë fitova, ne fituam. Jo, jo, kiqe, gjë ishe me grande tani. Isha me Luan. Ishe me pederastin. Se pranon. Ishe me pederastin. O, ku të ka? Unë kemi atë më Na për të hap kujtove ti vazhdo. sonde. Tani, o kiqe, tani unë që po t'jap dënim ta jap unë. Kiqe do Dënimi, e do ka dhënë shash Kozaku grande dënim. 10 herë me O, rob. Kozak, fol, Re- fol, O ti fol, Luan, Kozak, një fol. minutë. O, O Luan, ja, ishe o, shamot. zemra, Po pritet faleminderit klasi. shumë. Nga Luani po flet majmuni. Një sekond. Tani kiqe do Po, shash fol, grande. Kos, fol, Kos, fol, Kos, të respekt. Ore vlla, un kiqe si jap dënim, un kiqe si jap dënim të shaj e, grande 10 herë me fise me robt. Kjo është dënimi im vlla. Bravo. Që jap kiqe. Ti, qa bravo tjere. Mbydhe gojën se do vinë era goja shperm. Bythshim. Jo Luano çat ka thënë me rap shpijet ka, ule Luan. Ja mos ka thënë se ti po flisje po s'm tha mua. U, Ty ta çfarë? fut kozeta. O Ty grande, çfarë? do më falësh o zemra, nuk do nuk do Nuk të fal. fal, Arë, zoti shif, fal karë, veta, do më nuk të fal, fal, se ta se do shiva të rrasën, fisim pastaj ta unë. Ignorante Rap shime vazhdo shaje. Se të shiva rap më se na shaftu. rroti. Grande, o kurv, o grande, o kurv. Jo, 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 jo. Qifsha racën e qifsha fisin, qa kurve kari. Grande, jemi në kështu loje, të dua shumë ti e di. Grande, qifsha racën, grande të qifsha. U ti kesh ropshime do të do të gjeneroj pastaj unë Grande, si fsharo kur. O, grande, Ke o, jep, grande, o. e jep për një cigame, për një paket slims moj Se që mi Hape lojën, hape lojën. O, kozak. E, ju shiva rëp, mani dënimin njërë, qa të më hapë E lojën. majta dënimin. O, mirë, Jo, po jo, të mos e 10 hap herë, lojën, e mos e ke hap 10 lojën. herë. E tha, e tha, e tha, e tha, e tha, e sha, e sha, e sha, nuk Tani deshe me sha. grandja ka dënimin grandja, po duroj Ah, herë. Okej. Hajde grande, hajde grande të shif sharot, o pederast. Ku ti o kesh pederast, ropqim? I O ke. pederast, o Jepa pederast. dënimin, o Luan. O, Luan, jepa dënimin o plako, mos i shirë, pse të po. Ma dënim, ma dënimin kur. Pedofile dhe bythiri fshehur as bashk. Bashkjetojnë. O Luan, o qiu rëp, vlla. O Kiçe, be pak atë figurën ti, atë që diti, Ti bravo. je, ti je pjedro, o ti je tjere, mashkull, mashkull as, mashkull as femër. Gjove e bere dënimi kiqe. Të shau. Dënimi jot ku është? Mos Dhe bësh shqip se do sharo. vinë era Edhe, shpern. edhe pederast, edhe pederasta ju, edhe njerëz pa sedër. Avash mos bësh ty të qif sharop se na Valla, shpive e- jetën. Qif O Luan, po sharop. po është pederast tani, qa... Pidhrops. Preda, vllai, mos i qirë. Po është pederast kyrë pa familje. Po, ai po shihet në mbyll, ti po thu sedra, vari kari. Okej, t'ja falim, t'ja falim dënimin ti Qa me pederast. fal ti motër qini, po jepi një dënim të fortë. re. Qa me fal Okej. për të pidhë ropshin. Okej, kush humbet? Or, qa Loja kush është- umbet, o ka umbet ky ore. Jepi dënim të kapi shishin me goj 5 herë motër qini. Pidhrop si lar ka pirë mall, ky ka pirë raki. Jepi dënim ore, qa po thu ti ta falim këtë Kozak, motër do qini? loti O, pesë me- Po grënë nuk, kozak, kozak s'të fal dënimi, ju e dini Dhe gjithë. nuk ka, kiqe e majti dënimin, mo, qa me fal mërja u shirë. Kiqja, kiqja e beri dënimin, bravo i qoftë, është vajzë serioze, respekt. Vajzë pidhropshe, po Po vazhdo. gotë e mirë kiqja, të kesh alle Luan, të maro punë vdek familje. Pederastat, pederastat. 50k like dhe bëni follow, bravo Juan Shakarin. Ja, do bëj follow, follow pederastat do bëj shqiptarët. Jo do bëjmë pedofilat si sharop. Gjoktu, gjoktu të, gjoktu Mua më kanë qef o Po qif sharop, më kanë qef. Po Po, vlla, arritën te kanë shqiptarët qef, me me bë rob shtëpia follow kanë qef, pederastat i shimotën ne, ne tjere, po. Problemi është ndron këtu. Ta bësh dënimin. O kice vajte në banjë, bere shurrën, i lave duart moj pidhropshe. Ecë të qifsha kurvën, bëj dënimin aty me çakarin. Do O ti, bësh o pedof, dënimin, o, do o bësh dënimin pederast. O Luan! Do bësh dënimin, nuk të falun. Okej, kur e hëngre herën fundit? Jo, dënimi ishte imi. Ja, ah, okej, më fal. Jepi dënimin e Luan se na qatë karin o plako, me rob E, shtëpi. po, e, Ja po, që fus dhe i është që got. se u bezdisën në njerëz edhe kishte 3000 veta Bezdisën dhe lare. po, njerëz, ja fus dhe i got me eks do i shi motën do kap kallashin me rob shtëpi. Ta bë dënimi ki pederaste po jo. Po, ma Dënimi jep ishte dënimin joni, o dënimi pidhrops. ishte joni. Unë dënimin e kam me pyetje. Kur e Jepi. morë në gojë të pa familja? Po të pyet kthe Po, përgjigje po, jo. kam. Kthe përgjigje Po, kam. po, jo. Pidhropsh. Po, Po, më jo. pa jo tem. Po, po, jo. Më pa jo tem edhe morëm më them, Po, bash ma po, tem, jo, morëm jo, bash. Nana ime E morëm bashkë me jo tem. Jo, E morëm bashkë me jo Po, tem. Nana ime, nana ime, se nuk ma dëni, nuk ma dënimi, ka nxjerrë jashtë. E, nuk mani dënimin do iki rëp, me rob shtëpi e kiçe. Hajde, o vlla, Jeni se të nuk fitu po e. lek. E, një sekond, një sekond, një sekond. Fitoni Ta lek bëjmë u Po, shif sa Kozak- motrat. Avash. Po, Kozak, kam fitoni 4000 lek, veta o, live, kari sa ty. do të me I njerëzit, shiva- o vlla. O Luan, ke drejt vlla, nuk kam Po çfarë. jepi dënim, ore, qa pyetje është ai që i bën ti? Jo, jo, A e do, ku jo, jo, përgjigj gjej pra? sekond, kiçe, mos më detyro që të dal nga shinat, sepse po e Po piva. Kozak, pa ish po jep dënim, o Ta pive Lali. këtë, një minutë, o ti Luan, ta Po pive që këtë. dënimi të më i kishe, o zemër, Ore o zemër Luan, motrë. a ka A e mundësi si të përnoja që, thosh? unë do O, i bëj Luan. një pyetje vetëm, po, jo. O Luan, një Bëj sekondë. pyetje pra. O një minutë, o kiçe se Ja na bëre, çat pra. karin. O vlla, një sekondë se na çat karin. Ta pive këtë gotën edhe flasim vlla. Ai, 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 se do doni që tërbohet, i doni që ta qoni. E, ma bë edhe një herë pyetje, Tani. ma bë edhe një herë pyetje. Maroj Ma bë një herë. Po ja pyetjen vllai, Ta po bëj s'të dhe- ta bëj dhe një herë përgjigje del jashtë. Hajde. Unë të pyeta. Momenti i parë kur e morën gojtë pa familja, po apo jo? Jo, më pa kozeta. O përgjigj, o përgjigj. Jo, tha, jo, u përgjigj Luan, s'ke çfarë më thënë rrëpqimin. Ja, o Ma përgjigj, pa o përgjigj. kozaki. E maroj. E kam pa unë rrëpqimin, e kam pa. Herë e parë kur e ka marrë Po gojtë. mësoja kozaki. Po mësoja Kozak si ta E mbaroj, e mbaroj dënimin, e mbaroj dënimin Kozak. O Kozi! O Luan, qiu robt o vlla, vazhdo. O, një sekond, një sekond, do lozi Po veç e kiçe, do veç. të qi robt edhe ty, po vazhdo. O çat. O Kozak, do lozi veç e veç. Jo, jo. Hape edhe një lojë me këta pidhropsha, hape edhe një lojë e fundit. Shumë mirë. Dënimi, dënimi, dënimi. Hajde, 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 për këtë lojë Luan, do t'i do të 2 milionin me i gjetë, me robt spiun gjela. Për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre. O Foli kush lojë, ju Luan, ando, hajde. kush ju ando Po doni, o faleminderit, Mos o kam babë. nevojë me fol lojë, Doni në të Grupi, tetën. like, veç me like, veç me like, tërbohuni, tërbohuni, tërbohuni. Të gjithë bashkë, dënimet të jenë ekstreme. Zemra, prit. O grup, e kemi Të has zemrën, hajde, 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 4000 vetë, për tre, për tre.